Gjatë qëndrimit në Kosovë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me kryetaren e kuvendit Vjosa Osmani dhe drejtuesit e partive politike. Zonja Osmani vlersoi qëndrimin e kreut të opozitës kundër ndryshimit të kufive në Kosovë. E falenderova zotin Basha për qëndrimin e tij konsekuent dhe të Partisë Demokratike dhe zërin e tyre të çmuar kundër ideve dhe aventurave të rrezikshme për ndryshim kufish. Është te e të nevojshme që çdo kush në Shqipëri të flasë me zë po aq të qartë kundër ideve të tilla, të cilat jo vetëm që shkojnë kundër interesit të Republikës së Kosovës, kundër sakrificës shumë vjeçare të popullit të Kosovës për të jetuar në një shtet sovran dhe të pavarur, por edhe shkojnë kundër investimit ndërkombëtar që Kosova të jetë shtet i suksesshëm në kufit e saj aktual si shtet sovran, por edhe funksional për brenda. Dialogu ka qenë dhe është dhe duhet të jetë rruga për të ecur përpara, por se objektivi pandryshueshëm i këtij dialogu është njohja reciproke midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Në njoftimin për shtyp, lidhur me takimin me kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurti, bëhet e ditur se u diskutua për intensifikimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, projekte dhe nisma konkrete, dhe jo ide që mbetet në letër. Kreu i PD-s ka vlerësuar rolin e kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në pavarësinë dhe shtetformimin e Kosovës, ndërsa theksoi se tërësia territoriale e Kosovës, e cila u fitua me gjak, është e panegocueshme dhe e padiskutueshme. Në takimin me kreun e nismës, Basha shpreu bindjen se Kosova do t'i përballojë me sukses sfidat që ka përpara. Dhe të rikonfirmoj gatishmërinë dhe qëndrimin e Partisë Demokratike dhe timin personal për qëndruar plotësisht në dispozicion dhe në mbështetje të vendimeve, të institucioneve dhe forcave politike të Kosovës në përballjen me sfidat aktuale, të cilat jam i sigurt që mbështetur në përvojën e akumuluar ndër vite, do din t'i përballin me mençuri, me maturi dhe me vendosmëri. Gjatë pasdites, Lulzim Basha u takua me nënkryetarët e LDK-s, pasi për shkak të infektimit me COVID-19 ishte pamundur takimi me kreun në kësaj partie, Isa Mustafa. Agjendën e ditës së parë të takimeve në Kosovë, kreu i Selis Blu e mbylli me kryetarin e PDK-s, Kadri Veseli, ndaj të cilit prokuroria speciale ka ngritur dhe një akt akuzë për krime lufte. Në një postim në Facebook pas takimit, Basha shkruan se asnjë akuzë ndaj komandantëve apo ushtarëve të UÇK-s nuk mund ta njollosë luftën për liri dhe pavarësi të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Kosova ishte viktima dhe jo agresori. E megjithatë, të gjithë të akuzuarit nga ana e viktimës janë përgjigjur thirrjeve të drejtësisë, ndërsa agresori ende nuk është përgjigjur për krimet, vrasjet, përdunimet dhe genocidin e ushtruar ndaj popullit të Kosovës. Dhe kësaj here, jam i bindur se drejtësia do të triumfojë.